Ja, Nikola, për median, para pak minutash, në do të ndjekim tani, është kryetaria e Parlamentit të Shqipërisë, ndjekim. Me shumë përgjeshmëri, për të mësuar më të mirën e mundshme, në detyrën e arbitrës e primtarisë të Parlamentit, duke krijuar hapësirat e nevojshme së pari opozitës pa tjetër për përshfaqur gjithë idetë dhe mendimet e saj, por duke respektuar gjithçka që ai tempull i demokracisë meriton që nga rregulloria dhe etika dhe gjithë momentet e tjera. Por sot ajo që unë mund të them, derisa të shkojmë për respektuar dhe procedurat e tjera deri në zgjedhjen e tyre, është fakti që jam e mbushur plot vendi e zemër me një përgjeshmëri të shtuar për të përmbushur maksimalisht të gjithë besimin dhe pritshmëritë që Partia Socialiste, kryetari i Partisë Socialiste, Zoti Edi Rama, pati në të përzier. Faleminderit. Ishte kjo fjalë.